अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल बरे आज़म अफ्रीका के बाद ममालिक की Këto ditë, disa nga vendet afrikane po kremtojnë 50 vjetorin e pavarësisë së tyre. Në këto festimet po merr pjesë edhe organizata jon Pan African Association. ये एसोसिएशन यहाँ Kjo organizatë që përbëhet nga muslimanët ahmedian afrikan që jetojnë këtu në Angli, अहमदी अफ्रीकन अहबाब ishte themeluar në kohën e kalifit të katërt Rahimullah Alej. हमारी ये एसोसिएशन Sidoqoftë, siç kam thënë, se edhe kjo organizata jona po merr pjesë në festimet e vendeve afrikane, इस मौके पर po zhvillon programe. इसमें शामिल हों। Ata gjithashtu më kanë ftuar për të marrë pjesë në ceremoninë e tyre. Inshallah, unë do të marrë pjesë në ceremoninë e tyre, के हवाले से por sot do t'ju them diçka rreth lirisë. गुलामी से आज़ादी और Çlirimi nga robëria ये मजहब व ज़मीन dhe liria e mendimit dhe besimit janë dhunti të madhe. का भी वो बरे आज़म है। Afrika është ai kontinent, बड़ा लंबा अरसा popujt e të cilit महकूम kanë përjetuar si pushtuar dhe i robëruar për një kohë mjaft të gjatë. इसलिए Prandaj, इन ममालिक की kremtimet आज़ादी की खुशियाँ e pavarësisë dhe festimet e përvjetorit mbajnë një rëndësi të veçantë për këto shtete. और ये उनका हक है। Madje kjo është e drejta e tyre. अल्लाह करे कि ये आज़ादी Në dashtë Allahu, lirin që ata kishin fituar para 50 vjetësh, की आज़ादी हो qoftë liria e vërtet, dhe ata mos kthefshin në zgjedhat e robërisë. अगर Amin. नेक नियति से Përkundrazi, ईमानदारी nëse ata vazhdojnë të përfitojnë nga liria e tyre me qëllim të sinqert, me ndeshmëri dhe drejtësi, के एक वक्त में atëherë nuk është e pamundur nëse kontinenti afrikan gjatë viteve të ardhshme सालों में të bëhet prijes për gjithë botën. अगर मज़ाक Nëse ne hedhim vështrim mbi historinë e themeluesve të feve, मज़ाहब atëherë या do të gjejmë अल्लाह ताला की se një ndër qëllimet më themelore për të cilin profetët उनमें से एक बहुत vinë në tokë बड़ा और अहम काम është vendosja e lirisë.
qoftë kjo liri të fitohet nga robëria e mbretërve tiran dhe të faraonëve shtypës, की वजह से apo nga barra e riteve dhe të bestytnive të përhapura pas dënërimit të religionit nga të ashtu quajturit tregtarët e feve për interesat e tyre të ulta. तौक गर्दनों में डालने की गुलामी से आज़ादी है। हर किस्म की गुलामी से Pra, liria e çfarë do lloj के जरिए से ose çfarë do lloj mënyre fitohet përmes profetit, ये बदकिस्मती है por कि बहुत fatkeqësisht shumica e populleve nuk e kanë kuptuar këtë dhe duke mohuar këtë pishtar të lirisë, ना सिर्फ jo vetëm që u privuan nga liria e tyre e vërtet, por duke shkaktuar zemrimin e Zotit, ata u shkatruan plotësisht. उन्होंने Ata i dhanë përsi robërisë së udhëheqësve tokësor हाकिमीन mbi robërinë e Zotit të plotfuqishëm. उस गुलामी पर तरजीह दी I dhanë përsi mbi atë robëri ku qelin dyert e lirive të reja. बस Pra, आज़ादी duke ndryshuar हाथ बदलने से prioritete, ना सिर्फ jo vetëm që ata u privuan nga liria e tyre, por edhe u shkatrua dunjaja dhe ahireti i tyre. की गहराई में जाएं Nëse ne shqyrtojmë kuptimin e lirisë në thellësi, do të arrijmë që liria e vërtet vjen vetëm përmes profetëve. और सबसे बढ़कर Dhe dielli më i madh i kësaj lirie, का सूरज है rrezet e të cilit arrin pika më të largëta dhe që përfshin çdo lloj lirie, është personi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili jo vetëm që na shpëtoi nga robëria, por na liroi edhe nga barra të ndryshme me të cilat njeriu e kishte ngarkuar veten. उनसे भी आज़ाद करवाया बल्कि आपके साथ Madje हकीकी i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam edhe sot vazhdon të shërbejë si një mjet i fuqishëm për të fituar lirinë, me kusht që nëse bashkohet sinqerisht me të. आपको अल्लाह ताला ने Kur Allahu i Madhërisëm e cilësoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me titullin Vull e të gjithë profetëve, atëherë ky titull i përfshin të gjitha çështjet fetare dhe jo fetare dhe i vërteton duke vënë vullën e tij. कोई शक नहीं Pra, nuk ka asnjë dyshim, madje pas dëshmisë së Allahut dhe deklaratës së tij, asnjë shpirt i dëlir nuk mund të dyshojë se sot është vetëm vula e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e cila mund të vendosë vullën e vërtetimit mbi të gjitha llojet e veçorive. Dhe këto veçori gjejnë kulmin e tyre në kulmin e tyre të përsosmërisë të personi, të figura e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Kur kulmi i çdo pune dhe fundi i çdo çështjeje përfundohen me personin e profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ishte i destinuar që edhe veçoritë e çfarëdo lloji natyre të përmbusheshin nëpërmjet personit të tij. की ये कमालात Madje bota dëshmoi se këto veçori u përmbushën në mënyrë madhështore përmes tij. Madje edhe sot, të gjithë ata që ndjekin me zemër të sinqertë shohin provat e përmbushjes së këtij premtimi. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर Libri उतरी हुई कामिल që ju zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që njihet edhe si vull e të gjithë librave, आज़ादी के trajton çështjen e lirisë në aspekte dhe nivele të ndryshme. और मुख्तलिफ रंग से Pastaj vetë modeli i shkëlqyer të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam e ndriçon akoma më shumë këtë mësim të bukur. इस खूबसूरत तालीम की शान को चार चांद लगा देते अल्लाह ताला Allahu thot në Kur'an: ने फरमाता है कि फक्को रकब गर्दन छुड़ा Fakku raqaba, या lirimi i qafes, कि गुलाम apo mund të themi se lirimi i një sklavi apo ndihma që ofrohet për lirimin e tij.
Pastaj është përmendur në një ajet tjetër, do të recitoj vetëm një pjesë nga ai ajet. Allah thot: "Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqab." Pra, mirësia është e atij që me vullnet jep nga pasuria e vet për të afërmit, jetimët, të varfërit, udhëtarët, lupsit dhe për lirimin e të robëruarve. Nëse po të kemi parasysh temën që përmendet pak më parë, se nëse dikush që beson Allahun, ditën e Kiametit, engjëjt, librin dhe profetët, atëherë janë pikërisht këto vepra që i afrojnë robit Zotin. Dhe këtu përfshihet edhe lirimi i të robëruarve. Pra, lirimi i të robëruarve apo lirimi i një jete njerëzore është vepra e madhe për të mbrojtur gjendjen e besimit, për të përparuar në mirëbërësi dhe për të ngritur shembuj të lartë të bamirësisë. Ne gjejmë mjaft shembuj për këtë edhe në hadithe. Në Buhari përmendet se Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu transmeton se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se çdo musliman që liron një skllav, Allahu i lartësuar do të lirojë atë plotësisht nga xhenemi. Por pas kësaj në Islam në gjithashtu gjejmë mësimin e lirimit të robëruarve përmendur në Kur'an në disa vende, si shlyerje për gabime, për mëkate, për shkelje. Për shembull, në një vend Allah thot se nëse një besimtar musliman vret muslimanin tjetër gabimisht dhe pa dashje, atëherë i duhet të lirojë të robëruar. I duhet të lirojë një të robëruar si dhe të paguajë dëmshpërblim. Ky dënim nuk shpallet apo nuk detyrohet vetëm nëse viktima është besimtar. Pra, viktima është musliman, por thuhet se nëse keni hyrë në një marrëveshje me një popull tjetër dhe një person qoftë jo besimtar që i përkiste atij populli është vrarë nga ju, atëherë ju duhet të lironi një skllav. Pastaj, në qoftë se dikush thyen betimin që kishte bërë me emrin e Zotit në lidhje me dënimet që janë përmendur, pra të bëj këtë apo atë sipas mundësisë, aty gjithashtu renditet në mundësi tjetër që është për lirimin e sklavit si formë dënimi. Pra, lirimi i sklavit që përmendet në vende të ndryshme ka vetëm një qëllim, që Islami dëshiron të eliminojë dalë nga dalë gjithë sistemin e sklavërisë, gjithë sistemin e robërisë. Në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam apo në kohën para tij, sklavëria ishte mjaft e përhapur në shoqëri. Islami, për të eliminuar plotësisht këtë sistem, ka parashtruar kërkesa të ndryshme. Madje në një hadith që rrëfehet nga Asmaha e bija i Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu, se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u thoshte muslimanëve se të lirohen sklavërit edhe kur eklipsohet dielli. Domethënë ata që janë të pasur dhe të aftë për të bërë këtë, do të veprojnë në këtë mënyrë. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbrojti edhe të drejtat dhe dinjitetin e sklavit. Në një hadith rrëfehet se ishin 7 vëllezër që kishin një sklav si pronë e përbashkët. Njëherë ndodhi që një vëlla u zemrua nga sklavi për diçka dhe nga inati i dha një shplak. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi për këtë, ai tha se ju duhet të lironi këtë sklav. Ju nuk keni të drejtë të mbani këtë, sepse ju nuk dini të sileni mirë me të. Pra, nëse shikojmë atë kohë kur sklavëria ishte diçka e zakonshme, madje për të pasurit sklavërit ishin si pronat. Sa më shumë të kishte dikush, sklavërit aq më i pasur konsiderohej ai, dhe të pasurit mbanin sklavërit. Pra, në një kohë të tillë u dha ky mësim
se nëse dëshironi të fitoni pasurinë e vërtet, që është pasuria e besimit, atëherë जो ईमान की e mira është që të lironi skleverit, बेहतर है bëni përpjekje për lirimin e tyre. कि आज़ादी के समान पैदा करो और इस हुक्म E sahabët, duke ndjekur këtë urdhër, këtë mësim, sipas mundësisë së tyre, liruan nga 10-ra deri në mijëra të robëruar. Vetëm për Hazret Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu rafehet se ai vetëm në një rast kishte liruar afërsisht 20.000 sklever. Përveç kësaj, ai edhe herë të tjera kishte liruar mijëra sklever, ndërsa të tjerët liruan 10-ra sklever, pra secili sipas mundësisë së vet. आज के लिए गुलाम थे भी Ata që kishin sklever që i ndihmonin në punën e tyre, इनसे भाइयों për ta Islami parashtroi mësimin se ata duhet të silleshin me ta sikur janë vëllezërit e tyre. Vishani ashtu siç visheni ju. Ushqejeni ata siç ushqejeni si ushqejeni veten. Vet modeli i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte i tillë që kur Hazret Hadija radhiyallahu ta'ala anha pas martesës ja dorëzoi të gjitha pasuritë dhe skleverit e saj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ai i liroi ata. मुंह बोला Hazret Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu, që ishte njëri prej atyre skleverëve, profeti e birsoi. Madje pra e quajti djalin e tij. Madje profeti ishte sjell me një dhëmshuri dhe dashamirësi të tillë që kur prindrit e tij i erdhën dhe i thanë që të shkonte me ta, ai refuzoi. कमाल Pra kjo është mirësia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe kulmi i mirësisë dhe favorit të tij, ने आपकी मोहब्बत që i dhaj përsi robërisë në vend të lirisë. और मोहब्बत को Pra Zedi i dhaj përsi robërisë në vend të lirisë, i cili para dashurisë së profetit sallallahu alaihi wasallam ja ktheu kokën lidhjes së gjakut dhe dashurisë së tij. बल्कि लाखों से भी मिसाल में पेश कर सकते Ata që akuzojnë Islamin dhe profetin e tij të shkëlquar sallallahu alaihi wasallam nuk mund të nxjerrin shembullin e kësaj lirie qoftë mira apo miliona herë më i vogël të jetë ajo. अपने मानने वालों Pra फरमाया dikush कि अपने गुलामों से उनके कामकाज के दौरान हुस्न सलूक करो dikush të ketë marrë aq shumë masa për lirimin e të robëruarve apo të jetë angazhuar në lirinë e njerëzimit. गुलामी की तारीफ बदल दी I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i këshillon ndjekësit e tij që ata të silleshin mirë me skleverit e tyre gjatë punës. कि गुलामी का रिवाज Dhe nëse ngarkohen në punë të rënda, atëherë duhet të ndihmohen ata gjatë punës. Profeti sallallahu alaihi wasallam ndryshoi e gjithë për kufizimin e sklavërisë. Ishte rezultati i kësaj mirësjelljeje që një orientalist italian, doktor Vigleri shkruan: बेहतर पाई जाती है Sklavëpronaria ekziston që kur ka lindur shoqëria njerëzore dhe vazhdon të ekzistojë edhe sot e kësaj dite. गुलामी से किया जाए Muslimanët qofshin ndatsak apo të qëndrueshëm, gjendja e skleverëve tek ata është disa herë më e mirë se të tjerët. हैं कि ये मत Do të jetë padrejtësi nëse ne krahasojmë sklavërinë që gjendet në vendet e lindjes me Amerikën para 100 viteve. वो मेरी लौंडी है Thënjet e profetit sallallahu alajhi wasallam mbajnë mjaft dëmshuri dhe mirdashje. की लिहाज से I dërguari i Allahut याद पर गौर ka thënë se mos thoni se filani është robi im, por thoni se filani është djali im. इस बात Po ashtu mos thoni se filani është robresha ime, por thoni se është e bija ime. कर्जा ना Pastaj shkruan ना होने की सूरत में se nëse ne shurtojmë këto ngjarje historikisht, atëherë do të mësojmë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka bërë ndryshime dhe përmirësime të mëdha në këtë aspekt. Para Islamit, nëse dikush mund të shlyente borxhin e vet, उसको para Islamit, nëse dikush nuk mund të shlyente borxhin e vet, atëherë rrezikohe se mund të rëmbehet liria e tij. इस्लाम लाने के बाद कोई मुसलमान किसी दूसरे आज़ाद मुसलमान Pra, nëse dikush i ka marr borxh dikujt dhe nuk arrin të shlyente atë, atëherë derisa ai nuk arrin të paguante gjithë borxhin e tij, të kthente gjithë borxhin e tij, i duhet të shërbente huadhënësit si sklav apo të ekzistonin mundësi të tilla.
Por pasardhës e Islamit asnjë musliman nuk mund të robëronte muslimanin tjetër. सर प्रोफेसर विगलैरी जो हैं I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam jo vetëm që kufizoi sklavërinë, por lëshoi edhe urdhëresat dhe ndalesat rreth saj. Dhe ai i këshilloi muslimanët që të ecnin përpara derisa të vijë koha kur të gjithë sklavërit të ishin të liruar. शाया करना चाहिए अगर उस वक्त के हुकूक Profesor Vigleri ka shkruar të libër në italisht dhe përkthimi i tij është botuar në gjuhën angleze. Para shumë kohe, Xhamati Musliman Ahmedia e Amerikës kishte botuar këtë. और हजरत Ky libër mban një përshkrim mjaft të bukur të mësimeve të Islamit. बस Ky libër do të botuar sërish, nëse askush nuk ka të drejtat e autorit dhe Xhamati i Amerikës ka të drejtë për i botim, atëherë i duhet të ribotojë këtë. मुशान तालीम Ky libër mjafton si përgjigje për të gjithë ata që akuzojnë Islamin dhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. की चंद मिसालें मैंने दी हैं Pra ky mësim dhe ky model, इसमें të cilët i kanë vlerësuar edhe të tjerët, në fakt janë mësime dhe modele që janë thelbi i çdo lloji lirie. Ju kam parashtruar vetëm disa nga shembujt, ndërsa në Kur'an dhe në hadithe ne kemi mjaft udhëzimi, porosi dhe drejtime për këtë. और अमन इंसाफ Dhe është pikërisht ky mësim i vërtet, duke zbatuar të cilën bota mund të fitojë lirinë dhe mund të vendosen harmoni, paqe dhe drejtësi. जिनको आज़ादी मिली है वहाँ जमात अहमदिया का काम है Në Afrikë, ata që kanë fituar pavarësinë इस është detyra e Xhamatit Musliman Ahmedia. Pra ata atyre që kanë pranuar xhamatin që ata përgjithsojnë këtë mësim, të përhapin këtë, duke sjell sa më shumë njerëzit nën robërinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, me qëllim जब që të dinë vërtetësinë dhe realitetin e lirisë. हुक्मरान है वो भी Liria nuk vendoset vetëm duke festuar 50 vjetorin e pavarësisë, कायम रखना है por liria e vërtet do të और वो तरीक vendoset हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम vetëm atëherë kur ata, pra udhëheqësit dhe populli, do të arrijnë këtë thelb, se si mund të mbrojmë këtë liri dhe çfarë duhet bërë për të arritur këtë. Dhe kjo metodë mund të gjendet vetëm në mësimin e Kuranit dhe modelin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profesor Vigleri kishte shkruar vetëm kaq, se muslimani nuk mund të robërohet. और याद रखना Pra, një musliman nuk mund të robërojë muslimanin tjetër. Ndërsa në fakt, në shoqërinë e vërtet muslimane, askush nuk mund të robërohet. उम्मत को वो ये Është edhe diçka tjetër që po aq e rëndësishme për një musliman, që duhet të mbajtur parasysh që porosin e fundit që i kishte lënë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ummetit para vdekjes ishte që mos harroni mësimet e mia në lidhje me namazin dhe sjelljen. मुंह को बुला बैठे Por është fatkeqësi për pjesën dërmuese të muslimanëve, e sidomos për udhëheqësit dhe liderët e tyre që harruan pikërisht këto dy mësime. Nuk kanë as angazhim apo përkushtim për faljet, e as nuk ka përpjekjet për të larguar sklavrinë, robërinë. Edhe pse nuk kemi atë gjendje të sklavëpronarisë sot, por në emër të qeverisë, populli trajtohet si i robëruar. शोर शराबा है Rëmuja dhe trazirat që po ndodhin sidomos në disa vende arabe, vendet muslimane, नास को ka arsye në faktin se populli i thjesht ka filluar të mendojë se ne po trajtohemi si sklavër. जमहूरियत के नाम Nëse dikush vjen në pushtet përmes rrugës demokratike, कि जो ai pastaj dëshiron dhe përpiqet që të mbetet përgjithmonë presidenti apo në krye të atij vendi. की औलाद जो है हुकूमत Dhe pas ti fëmijët e tij të rrëmbejnë pushtetin. Batakqind dhe lakmitara që shikojnë vetëm interesat e tyre, që rrinë rreth këtyre njerëzve, ka ndryshuar plotësisht prioritetet dhe qëllimet e tyre. तरजीहात और Pastaj ata ushtrojnë çdo lloj tentativë për të vendosur pushtetin e tyre. हर मुमकिन कोशिश करते हैं अपने ही अवाम पर Qëllohen bashkombësit me breshri plumbash. Dhe pastaj forcat kundër islame apo fuqi të mëdha या apo fuqi me interesa të ulta अपने për të arritur qëllimet e tyre, दौलत पर कब्जा करने për të rrëmbyer burimet natyrore të atij vendi, जो अवाम की e ndihmojnë për të nxitur këto protesta dhe këto trazira निजात के लिए që bëhen nga populli.
që bëhen nga populli i thjesht kundër regjimit, shtypes, për të shpëtuar nga mizoritë e tyre. Ata fillimisht vinë për të ofruar ndihmë शैतानी चक्कर शुरू हो जाता dhe pastaj fillon një cikël satanik, një cikël है। अवाम की आज़ादी की कोशिश को भी मजीद गुलामी में जकड़ një cikël satanik që jo vetëm që çon zhvillimin e vendit 100 vjet mbrapa dhe i shtrëngon përpjekjet për lirinë duke shtrënguar akoma më shumë. Pra, kalojnë nga robëria e njerëzve të tyre, pra nga bashkombësve të tyre, nga robëria e bashkombësve të tyre, te robëria e të tjerëve, të huajve. Nëse jo drejt, jo në mënyrë të drejtë, atëherë përmes dikujt tjetër. पुश्तनाई करके Unë kam thënë edhe përpara se disa fuqi të mëdha, कुर्सी पर nëse i mbështetin disa regjime në pushtet për vite të tëra dhe nuk shqetësojnë as pak për shtypjen dhe mohimin e lirisë së popullit, por जब अपने मुफाद kur këtyre fuqive usosen intresat, atëherë तो अवाम në emër të të drejtave të popullit përmbyten pushtetet apo nisen përpjekjet për t'i larguar ato. नीचे उतारने की कोशिश की जाती Por ngjarjet që kanë ndodhur në të kaluarën e afërt në disa vende, qeveritë që janë përmbysur, regjimet e reja që janë formuar tani, duke i parë ato edhe këto fuqi të mëdha kanë shprehur shqetësimin e tyre se këto qeveri nuk janë sipas pëlqimit të tyre, है। उनको देखकर apo ndryshimet nuk kanë ndodhur sipas dëshirës së tyre, हमारी मर्जी की हुकूमतें नहीं हैं। apo ka gjasa që këto ngjarje बाज़ जगहों पर nuk do të pasohen nga ndryshimet, atëherë edhe këto gjëra shkaktojnë shqetësimin e tyre. Pra duket फिर उनकी परेशानी का बात se jemi në prag të një rëmuja apo të një hipokrezie tjetër. Madje ky fenomen ka filluar të shfaqet në disa vende. सिलसिला और मुनाफिकत का सिलसिला शुरू होने वाला है। Populli është në errësirë dhe nga pushtimi i një regjimi kalon në pushtimin e regjimit tjetër. Madje populli po zgjohet të kuptojë se edhe pse është larguar regjimi i mëparshëm, दूसरे की por buxheti i shtetit akoma nuk po shpenzohet për mirëqenien e popullit, उनको एहसास पैदा हो गया है कि बाज़ जगहों पर तो चले गए हैं। për të siguruar drejtësinë apo për arsimin e tyre. अवाम की Madje kjo as nuk ka për të ndodhur, sepse qeveritë që po vinë në pushtet kanë interesat e tyre. याफ्ता बनाने के लिए Varfëria e niveli, varfëria आ रही हैं, वो भी अपने मुफादात लेके आ रही हैं। dhe niveli i ulët i jetesës gjende edhe përpara. आ रही जिंदगी Dhe janë vetëm hamendësimet që kjo situatë do të përmirësohet. फहमी है कि दूर हो जाएगा, वो नहीं Këtë do të shikoni vetë pas disa vjetësh. Kjo sepse askush nga këta udhëheqës nuk po dëgjon porosinë e profetit sallallahu alaihi wasallam. हुक्मरान Ata veten e quajnë musliman, ndërsa nuk i ndjekin porosinë e profetit sallallahu alaihi wasallam. पहले ज़मानों में Në kohën e kaluar vetëm një person mbante sklever sipas pasurisë së tij, kurse tani shpenzohet buxheti i shtetit për të robëruar popullin e tërë. अवाम को ही गुलाम बनाने की Tashmë edhe media ka filluar të tregojë të vërtetën që shtetet që prodhojnë naftë, बोलना शुरू हो pra shtetet të pasura, gjithashtu kanë varfëri. Nëse në një anë kemi गुर्बत व अफलास है। kështjellat एक तरफ për floririt, सोने के मोहल्लात në anën tjetër kemi familje të cilëve nuk u mjafton as bukë për 2 vakte. की रोटी भी पेट पर Pra, populli është bërë i robëruar duke rrëmbyer të drejtat e tyre. हकूक वसब करके Në ishte një kohë kur Hazret Umeri radhiyallahu anhu गुलाम ju desh të tërhiqte ushtrinë muslimane nga një vend në popullsi të krishterë, कहाँ तो वो sepse për shkak të fuqisë së armikut muslimanët nuk kishin mundësi të vazhdonin sundimin e tyre në atë vend. फौजियों को Atëherë शाही इलाके muslimanët u kthyen banorëve të krishterë paratë e tyre की वजह से që ata u kishin marrë si taks për mbrojtjen e për mbrojtjen e jetës së tyre dhe për mirëqenien e tyre. उनसे ली हुई रकम Duke thënë se ne meqense nuk mund të përmbushim të drejtat tuaja, prandaj po ju kthejmë taksat tuaja. Atëherë ata banorë qanin dhe luteshin që muslimanët të riktheheshin në tokën e tyre, sepse ata nuk kishin parë udhëheqës të tillë. Ata thoshin
se të drejta që ne gëzonim gjatë sundimit të muslimanëve nuk kishim as në kohën e udhëheqësve tanë. और रोते हुए Ja, sot jetojmë në një kohë kur udhëheqësit musliman vjedhin parat e muslimanëve dhe drejtësia ka marrë fund. के तहत हमें जो इंसाफ और हुकूक Të drejtat po mohohen apo rëmbehen. हमारी हुकूमतों में नहीं मिले। As pasuria e as jeta nuk është e sigurt. ये ज़माना है Pastaj mburen papi turpi मुसलमानों की që atë që po bëjmë ne për qytetarët nuk mund të bëjë dikush tjetër. खत्म, हकूक कसब किए जा रहे हैं, किसी की जान और माल Kjo situatë kryengritëse që është shfaqur në disa shtete पिटाई से ये दावा dhe siç kam thënë कि हम आवाम के लिए se nga kjo situatë përfitojnë persona me interesa të ulta. कोई और नहीं कर सकता। Disa në emër të fesë përpiqen ये जो इनकलाबी të arrijnë qëllimin e tyre. E gjithë kjo situatë mund të mos kishte ndodhur nëse populli do të gëzonte të drejtat e tyre फायदा उठा dhe qeveritë do të funksiononin me drejtësi dhe të merreshin masat për mbrojtjen e lirisë së tyre. अपने मुफाद हासिल करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। Po të kishin bërë përpjekje qeveritë, po të kishin bërë përpjekje qeveritë për vendosjen e drejtësisë në vend të lakmisë së tyre, atëherë kur nuk do të kishin ndodhur këto trazira dhe këto protesta. उनकी हिफाजत की आज़ादी की जाती है, आज़ादी की हिफाजत की जाती है वहाँ Kam folur edhe për njerëzit fetar. हुकूमत Ata për shkak të mungesës së njohurisë fetare të populli कायम रखने की कोशिश करते kanë shpikur rite të reja dhe kanë përhapur interpretime të gabuara në fe. हैं में Dhe kështu ua kanë varur barën e riteve të gabuara dhe interpretimeve të paqena. आवाम Dhe kështu ata i kanë robëruar, दीनी तालीम ना होने की वजह से njerëzit. Allah lartësuar duke përshkruar statusin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili kishte ardhur për të vendosur madhështinë e njerëzit, thotë: उनके "Wa yadu alaihim israhum wal aghlal allati kanat alaiha." और Dhe më thënë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam po u largon barën e tyre dhe zinxhiret që ishin vendosur mbi të. Por çfarë po ndodh sot? इंसानियत के Ne shikojmë diçka krejtësisht të kundërtën. बारे में ये फरमाया है Shtetet muslimane यज़ा व që pretendojnë se i ndjekin këtë profet të mëshirshëm, लालती që në fakt duhet të ishin कि ये हमारा नबी shembullor për vendosjen e dëlirësisë उनकी गर्दनों में पड़े dhe drejtësisë काटता है। dhe për promovimin e lirisë. Madje shtetet e tjera jo muslimane duhet të ndiqnin modelin e tyre për sa i përket drejtësisë, lirisë së popullit dhe zhvillimit. ये मानने का दावा करने Por kemi një pastorim, kemi një pamje të kundërt. Madje dietarët musliman, duke qenë përcjellësit e islamit të vërtet, आज़ादी देने का duhet të mbronin e të pastronin ata nga shfaqja e riteve të reja. ममालिक को Në fakt, edhe ata ja kanë varur popullin, barën e riteve të shpikura dhe të paqena. नमूना पकड़ना चाहिए। Kështu që të dy kanë mposhtur popullin nën barrat dhe prangat e robërisë. जो हकीकी Pra akuza nuk i takon vetëm udhëheqësve politik, होकर por edhe liderët fetar janë bashkëfajtor, sepse ata i kanë robëruar duke shpikur rritje të rrema dhe duke quajtur interpretime të gabuara दोनों ने dhe duke luajtur अवामुन्नास emocione me popullit इस्लामी के dhe duke luajtur me emocionet me popullin, ata në një farë mënyre e kanë robëruar. सिर्फ Dhe कुरानों पर ही ky cikël do të vazhdojë në këtë mënyrë dhe kur s'ka për të sosur, derisa këta pranojnë atë të dërguarin e Zotit, të cilin e ka dërguar Zoti në këtë kohë për të rritur vlerat e humbura njerëzore dhe për të na liruar nga çdo lloj ngarkese dhe prangash, वक्त के i cili na ka këshilluar për të pranuar vetëm një robëri, मान लेते e cila është robëria e Allahut dhe profetit të tij sallallahu alaihi wasallam. और हमें Pra ajo robëri हर किस्म ku qelen dyert e lirive të reja आज़ाद
करवाने की ku duket drejtësia, duket barazia dhe duket një shoqëri e bukur ku nuk bëhen protesta për të kërkuar të drejtat tuaja, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ku nuk ndiqen metoda të gabuara për marrjen e lirisë. Përkundrazi, në të edhe mbreti, edhe lupsi, të dy mundohen për dhënien e të drejtave të të tjerëve. और Kështu एक që ऐसा हसीन sot nderi dhe dinjiteti i muslimanëve dhe rruga për të shmangur protesta dhe çdo lloj rëmuje është vetëm një, करने के लिए që të nënshtrohemi porosive dhe urdhrave të Allahut बल्कि हुकूक dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. बादशाह Dhe kjo nuk mund të ndodhë derisa ata nuk heqin dorë nga kundërshtimi i atij personi, अब मुसलमान të cilën Zoti e ka dërguar në këtë kohë फसादों से me qëllim që të vendosë dy lloj të drejtash. एक ही राह है, एक ही रास्ता है कि अल्लाह ताला और उसके रसूल Hazrat के अहकामात और तालीमात पर अमल किया Mesihu i premtuar alayhis salam नहीं है na ka parashtruar këtë mësim në disa raste në mënyrë mjaft të bukur. ताला ने इस ज़माने Pra, mësim që mbron të vërtetën dhe garanton lirinë për gjithmonë. मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ मौके पर बड़े खूबसूरत रंग Ai shkruan, के सामने इसका mbani mend se muslimani duhet të jetë plotësisht i gatshëm që t'i përgjigjet të drejtat njerëzore हैं या dhe të drejtat hyjnore. मुसलमान को हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद Dhe ashtu, sikur ai रहना चाहिए और जैसे Pra, mbani mend se muslimani duhet të jetë plotësisht i gatshëm që të përgjigjet të drejtave njerëzore dhe të drejtave hyjnore. समझता है Dhe ashtu, sikur ai shpreh gojarisht se Zoti është një के साथ dhe të vetëm në qenjen dhe atributet e tij. Ashtu duhet të tregoj ai edhe me anë të veprimeve. खुदा ताला से भी मामला साफ नहीं हो I duhet të sillet me dashamirësi dhe butësi me krijesën e Zotit. Derisa ju nuk pajtoheni me njëri tjetrin, ju nuk mund të pajtoheni me Zotin tuaj. मामला करना Ndonë se Zoti ka më shumë të drejtë në këtë dy lloje të drejtash, por sjellja me krijesën e tij shërben sipas qur. Ai që nuk ka zgjidhur ende problemet me vëllezërit e tij, ai nuk mund të plotësojë as të drejtat e Zotit. जो अपने आप को बाला समझे Huzuri thot दूसरे को हकीर se vërteta është që duhet pranuar si vëllah. समझे कभी Ai që veten e konsideron më të lartë dhe tjetrin e pandet të ulet dhe nënvlerëson dhe pastaj bën përpjekje në këtë drejtim, atij nuk mund të pritet që të shfaqë drejtësinë dhe vëllazërinë. Megjithatë, Hazrat Mesih premtuar alayhis salam pastaj shkruan në një vend tjetër, हर एक ने अपनी जान को xhamatin që kishte themeluar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, उनमें से एक भी ऐसा न था secili prej tyre ishte njëri me natyrë të pastër, सबके dhe çdo njeri prej tyre kishte sakrifikuar jetën e vet për hir të besimit. बस जब दीन दुनिया पर मुकद्दम हो Nuk kishte asnjëri prej tyre që mund të bënte jetë për hipokritit. अल्लाह ताला का हक अदा करने वाला बनाते Të gjithë po përmbushnin të drejtat njerëzore, अदा करने की si dhe të drejtat hyjnore. Pra, kur fes i jepet përparësi në vend të botës, मुसलमानों में vetëm atëherë mund të shfaqet ajo gjendje që e bën njeriu që t'i përkushtohet plotësisht Zotit dhe t'i përmbush të drejtat e tij. Dhe kjo do të na nxit që të kujdesemi edhe për të drejtat e krijesës. करने वाले रहनुमा न हों Sot, në përgjithësi, nuk kemi asnjë lider musliman në botën muslimane që mund të vendosë këto nivele. Dhe kur mungojnë lider të vërtet, इससे मुफाद të drejtë dhe ata që plotësojnë të drejtat e të tjerëve, atëherë secili ndjek rrugën e vet për të fituar lirinë dhe të drejtat e tij. नई दास्तानें रखने Pastaj, siç kam thënë, se egoistët synojnë të arrijnë qëllimet e tyre dhe pastaj në emër të drejtësisë dhe lirisë shkruhen tregime të reja të mizorive. अफ्रीका के अक्सर Pra liria sotme nuk është vetë se kalimi nga një robëri në robërin tjetër. यही सूरत नजर आती Shikoni shtetet e shumta në Afrikë. है मिली है Nëse kanë gjetur çlirim nga robëria e të huajve, sot ata gjenden në zgjedhjen e bashkëkombësve. और अफ्रीकन ममालिक के Dashtë Allahu që lideret e shteteve muslimane, krerët e shteteve afrikane, politikanët, कब्जा करती edhe ushtria që shpesh herë përmbys
qeveritë demokratike në emër të revolucionit, liderët fetar të ashtu quajturit ulema kuptofshin këtë realitet dhe duke lidhur bashkomsit e tyre në zinxhirin e robërisë, duke mos ndjekur vijat e drejtësisë, duke mos përmbushur të drejtat e të tjerëve, ata nuk bëjnë vetë se ndjellin ndëshkimin e Zotit. Çdo çoban pra përgjegjës do të merret në pyetje se a ke plotësuar të drejtat e popullit të vet apo jo? A keni përmbushur detyrat tuaja apo jo? A keni mbushur vetëm arkat tuaja me pasurinë shtetërore? Ju përmendnit Islamin dhe profetin, por a keni pasur respekt për ta? Nëse përgjigjja do të jetë negative, atëherë sigurisht i pret dënimi i Zotit, sepse nuk mund të gënjehet para Zotit. Dhe asgjë nuk mund të fshihet nga Zoti. Allah thot se besimtarët e vërtet janë ata që walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Pra, janë ata që u përmbajnë amaneteve dhe detyrimeve të marra. Pra, udhëheqësit do të japin llogari për amanetet e tyre, sidomos kur ata e bëjnë dëshmitar Zotin gjatë betimit para marrjes së detyrës. Ata betohen se do të ushtrohen çdo lloj përpjekje në dobi të vendit, për mirëqenien e popullit, në përmbushjen e të drejtave të tyre, në vendosjen e drejtësisë dhe për lirinë, por është fatkeqësia e madhe, sepse në shumë raste shohim vetëm se si po përpihet pasuria kombëtare. Nëse janë ulema apo dietar, ata kanë kthyer fenë në një mjet fitimi dhe duke ngarkuar popullin me rite e rituale të gabuara, me mësime dhe dogma të paqena, ata duan të nënshtrojnë ata përgjithmonë në kontrollin e tyre. Për sa i përket popullit të thjesht, edhe ata nuk po përmbushin detyrat e tyre. Pra mund të themi se duke mos e përmbajtur amaneteve dhe detyrimeve të marra, se cili po fton zemrimin e Zotit. Madje trazirat dhe rëmujat në këto vende sot është pikërisht rezultati i kësaj situate. Terrorizmi, përmbyesja e rendit shoqëror dhe që rregullimet nuk janë tipare të kohës së tashme, por ato gjithashtu paraprin për një të ardhshme mjaft rrëqese dhe të errët. Për shembull, në Pakistan, edhe pse kanë kaluar 64 vjet për pavarësinë, por çdo gjë ka arritur kulmin e saj gjatë këtyre viteve. Çdo ditë shohim vetëm rritje në këto fenomene. Askush nuk mund të hamendësojë se çfarë mund të ndodhë nesër. Pra në një situatë të tillë, si mund të presim për një ardhme të shkëlqyer? Edhe pse fituam lirinë nga qeveria angleze, por zgjedha dhe shtypja e bashkombësve tanë po bëhet gjithnjë më e egër. Allah qoftë i mëshirshëm për vendin tonë dhe për popullin tonë. Për atë Pakistan, për të cilin heroi i kombit Muhammad Ali Jinnah kishte thënë se këtu ndjekësit e çdo feje do të kërkojnë liri të plotë. Dhe të gjithë qytetarët do të gëzojnë të drejtat e barabarta se qytetarë të këtij vendi. Çfarë nuk po bëhet kundër ahmedianëve atje? Përhapen shpifjet rreth ahmedianëve. Për Khatamun Nabiyyin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, vullet të gjithë profetëve, robërisë të cilit një musliman ahmedian i jep përgjegjësi mbi mira liri, dhe për nderin e të cilit gjithmonë gjendet i gatshëm për të dhënë edhe jeta. Këta kundërshtarë akuzojnë ahmedianët duke shpikur ca trillime të ulta, se ne ahmedian fyen profetin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk ankohemi as pak për mohimin e të drejtave tona si qytetar, e as nuk japim kësaj çështjeje ndonjë rëndësi të veçantë. Nëse na privohen të gjitha të drejtat tona themelore, atëherë ne prapë do të durojmë. Por pëlqimin e këtyre ashtu quajturve dietar apo udhëheqësve, ne kurrës mund të ndahemi nga profeti ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.
pse një musliman ahmedian s'mund të përdorë të drejtën e votimit, sepse kjo e drejtë dhe kjo liri është kushtëzuar me këtë deklarat, që të thoni se nuk jeni më musliman dhe s'keni asnjë lidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. आज़ादी मशरूत है Pasha Zotin, se cili prej nesh është i gatshëm që të pritemi, të qirremi dhe të coptohemi, por nuk kemi ndërmend as të mendojmë për këtë liri खुदा की कसम dhe për këtë të drejtë votimi हम में से हर që në ndajen nga profeti ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. लेकिन ऐसे Ju gëzofshi kjo liri, o banorët e tokës. Ne kemi dhënë përparësi asaj robërie जो हमें हमारे që duke në shkrirë në pluhur në këmbët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në bën robërit e vërtet të Allahut. तुम दुनियादार Pra, në ata robër që duke kuptuar rëndësinë e të drejtave hyjnore, angazhohen në realizimin e tyre, në realizimin e tyre. Dhe duke zbuluar të drejtat e krijesës së Zotit, जो हुकूकुल्लाह i përkushtohet përmbushjes së tyre. Inshallah do të vijë ajo ditë kur kjo modestia jon dhe robëria jon do t'i tregojë botës lirinë e vërtetë. Dhe këta të ashtu quajturit të pavarur dhe liberal që janë lidhur fort me zinxhir, që janë rënduar nga barrët, këta apo pasardhësit e tyre një ditë do të krenohen duke pranuar robërinë e Mesihut të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. और अगलाल में Robëria që do t'ju jap aftësinë e të kuptuarit lirinë e vërtetë, तोकों में për themelimin e të cilit kishte ardhur profeti i përkryer, vul e të gjithë profetëve, i përzgjedhuri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dashur Allahu जिनसे bota dëshmoft sa më shpejt kohën e kësaj lirie të vërtetë dhe Zoti i ruajt nga ato pasojë rrëqese që shfaqen si rezultat i mohimit të ndaj të dërguarve të Zotit. Allah në mundsoft edhe ne muslimanëve ahmedian që të kalojmë këto ditë të vështira me durim, qëndrueshmëri dhe lutje. Amin. Allahumma amin. अल्लाह ताला हमें भी हर अहमदी को भी सब्र और इस्तिकामत से इन सख्तियों के दिन दुआओं में गुजारने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر